Lege dy E, Shumë e bukur. Ha. Ja kanë bo shok të dhurat. Tre dhomë kuzhinë, vllai, qaf. Ha, ha, Edhe vetë, ne, duhet me valla, rujt bëni me- pjesë dhe ne të paktën. Me na, Ua, po duhet me rujt me me na i thonë lug, tani, ti me ha, apartament dhe me na i lug, me na i thik, çan. E, ua, po, e di qa na ka ndodhë dia, apo? E di qa na ka ndodhë dia, apo se di? Qa në kanë ndodhë dje, mërë? Dje isha live, unë, Peshinci, Shpresa, edhe na nxorti Shpresa atëre varsën, ue, një ka ikë, Qa varsë më dhe? Kush e i nxorri? thash, i thash Shpresës, po pse e nxorre, mo, i thash. Po gre, do bro. Na. Gër gër. Haver, U, o Haver, Kjo që ka ngjyrë argjendi. jo, është nuk ari i bardhë. Aha. Do me e bo dhe Kozaku tani, po Kozaku më duket se e ka me të futur. Ë? Ja, ka premtu mram. Ka Po, që bre. më spatut pa ti them. O mafje, mos e ka me të futur ai Kozaku. e. Aha. Duket se do bëj ta Jepi duash Semin djali që të kollitet Semin. Njerëz, Jevi ujë djali. ju që po Jevi shkruani ujë. sa lek jep të bëj edhe unë. Njerëzit që e kanë bë, e kanë Kanë bërë bë, lekë, se kanë bërë për shef. e kanë bë për qefe me shpenzimet e tyre, edhe sinqerisht më ju thonë, për mu s'ka asnjë do me thonja ajo që e kanë bë. Fiks, bravo. Këtu më ke pëlqy. Respekt që e kanë bë, nuk e di arsyen pse e kanë bë. E kanë bërë shok S'ka se do me thonje. kanë pa që ke bo mirë, kanë pa që i ke respektu njerëzit. Edhe kanë bo, ashtu e kanë mirë, valla. Po pra, ashtu e Bravo, kanë ishe. bjerë, tash. Po James, po ku je tani James? Ke ikë në Shqipëri, a je në Itali, a në Jo, Shqipëri? jam në Itali, të kam çu djalin në pishinë. Ah, po shishe. Unë tham ku je ti vor? Tani unë po të sulmoj valla, pse më sulmon valla? Lore, po rrie bro, se se ke Po lashë. përgjigji mua, jo, jo, ta them diçka, urta Zari. Në Bologna unë isha vetëm, kur ishte Flori me 10 kushëri e vëllezër. Kështu që unë jam atje jo me këtu tek po Bologna, lungë i Fierit. Unë as po e shaj as pa presion mua valla. Se ke bërë lekë edhe nga lera valla. Po të tapesh e sqarojmë ku të duash, unë s'kam frikë, se s'kam bërë gjë, s'kam shumë. Tani njeriu bën dhe gabime. Më fal valla, por nuk je në një forca me ndodh ti. Ti ke rrahur njerëz të grup, se tek për tek nuk bën dot gjë ti. Mbyllë këtë muhabet na lera ata. E di ti. Lungo. Po, më fal valla, se fola shumë. Po sulmoj valla, do të kap tha. Pse të shkruajti aty Flori drejt për drejt, mos ka.